Më falni se diçka, siç e vutre, siç e vutre. Burgu është aktiv. Do të thënë ka burgët. Ka burg. Kështu që por mund të fali me amnisti, quhet ajo. Po e bën vetëm rast të festash, fund vitit. Fal ky, mund ta çesi nga burgu, e fal. Po. Mbarsi ti, ja jep truni ti me fal e fal. Dënimet e burgut nuk do jenë më shumë se 24 orë. Se nuk mund ta penalizojmë lojtarët atje. Po as do marrë dhe do merret pyetje. Por varësisht asaj që bën, a kupton? Mos i çojmë vetëm nga një në burg. Do flas me të domusit. Po kjo është lezeti, të rrish vetëm 6 orë. Sa rrugë është drejt në dekret. Vetëm shkon flet të kënaqesh. Po flet. Në dekret presidenti. Po je në burg. Jo vetëm jam. Ti ikin në burg 6 orë. Mfal. Mfal, burgu, mfal, burgu mund jetë në lavanderi, nëse nuk e kanë krijuar ata. Do hish me rënë një gongut, do të dalësh me rënë një gongut. Ne him vllai i mall, ministri i mençëm, futet te vllai i mall dhe i thot: "Vllai i mall, Kiara, 4 orë burg për Kiarën. Çu ka vendos?" Dhe bjen gongu, futesh me anë mas 4 orëve zjarrin ata. Mund të rish lavanderi me dërmill, pa dal. Ai mund ta shkeli. Kupton, ai ka. Mos thonë unë jam fjala e fundit. Me fugon. Ore ti, më falni minutë. Ti je vetëm një, ndërsa ai ka kabinet qeveritar. Ai është i predispozuar të bëjë më shumë shkelje kushtetuese se sa ti, se ka ministra. Ka lek, ti s'ke financa, ai ka financat e njerëzve, ai është i predispozuar të bëj gabime, shkelje, korrupsion. Edhe për ministra. Ti je garanti. Avokati popullit të vjen të raporton ti. Kjo tit, se aty si mas letrës vjen, është në grade. Jo, jo, jo. Edhe ky vjen raporton të mua. Unë vetë avokati popullit them që ej, ministri i drejtësisë ka bërë këtë gabim. Ajo informon kryeministin, po te ty do vitë ashtu. Më kupton. Ti tek tek ti dekreton dhe më falni minutë. Ai të sjell emrin. Jam presidenti. Ai të sjell emrin për dekretuar i ministër. Jam presidenti. O Kris, nuk më intereson. Do të fus burg 4 ditë burg. Jo, jo. Si fut, nuk i fut dot. Nuk i fut ti ore. Kush i fut ka sistem, ore ministria e drejtësisë me gjykatën. Po pra, po unë atëri miratoj çdo gjë atëri. Unë sem po se jo, finalja. Ti dekreton faljen. Një burgos e shkruan, ndesh president, unë kam këtë hall, kam këtë, kam këtë, më dekreto. Edhe ti lirim. Edhe i del. Para, po, po do unë. Po, ka fuqi. Ose shty unë. Fuqi burgun. Nuk i shty, nuk i prek. Ti o e ose, bon, ose fal, bon. Ose, ok. Ti nuk ndërë ose vazhdon, po. Po, ok. Quat grun shtetit. Do të muqu të tanë, për me bërë grun shtetit, për me se jetë rëzun qeverin komplet. Dhe aty e merë komplet në kontrol presidenti. Jo, jo, jo. Jo, jo, po ju tregoj, automatikisht. Kur ka grun shtetit e merë presidenti... I futu shtrinë, bujë. I kalojnë gjitha futu... Presidenti, mita, dhe a mishenë në dalë të rëfimet. Populli. Populli. Rusa, shumë gjenë. Aje pa të letër të rëndër të së gjërë. Këtë arizurin e presidentit, shumë. Falem dhe. I qikë shpejtë se do e fusë në gjepër. Presidenti, e genë fund, Krist, e genë fund. E genë fund. Sistemi shqiptarë se nuk... Ja ku i genë. Presidenti ushtron këto kompetenca. I drejton mesajë kuvendit.